keluar me një tjetër grup risku që janë punon si transporti publik, qytetat dhe ndërqytetat, janë kryetari i shoqatës kombëtare të transportit publik. Kemi filluar sot me këtë grup risku, ndërkohë në gjithë Shqipërinë tashmë është duke u vaksinuar. Janë kryesisht punonjësit që punojnë në transportin publik dhe gjithashtu punojnë edhe shoferët e taksive. Në tërësi janë mbi 4700 punonjës të punësuar pra dhe të vetë punësuar gjithashtu. Organizimi është të bëhet pra me shoqatat edhe me drejtorinë e rrugëve dhe të transportit. E bërë? Në regu? Në regu? Qëja e këti ekstaj kategorie është edhe inqëgjërim përsa e përket edhe masave të rihapjes dhe mund të anjë nga të zonit të verës. Ndërkohë që... Sredje, e bërë? E bërë? Dhe shumë edhe në pikat ku praktikisht kemi vendosur pra të vaksinojmë të gjithë të punonjësit e shërbimeve kritike. Vetëm dhe janë kryer dhinim dhe të mi vaksinime, edhe doza të dyta që të ashtu. Ndërkohë që punë shesh, vjohën dhe të vaksinime për doza dhe dyta për të mësuar, mbi 250.000 qytetarë kanë kryer edhe dozën e dytë, ndërkohë që në total vaksinime janë mbi 748.000. Pra që të marrë edhe vaksinimet që po kryen deri tani pra. Si kur të kemi sot, brenda qershor, do të rrim në 1 milion vaksinime për të vijuar me uljen e grup moshës. Ndërkohë që të moshuarit edhe personat të 60 vjeç po vijojnë vaksinimin në qendra shëndetësore. Ulja e grup moshës do të jetë kur të vinë pra doza të tjera që presin nga kontrata e dytë nga lidhur me qeveria shqiptare me distributorin autorizuar të Sinovac. Thank you.